Shkencëtarët japonez krijojnë gjakun artificial. Një grup ekspertësh japonez kanë krijuar gjakun artificial që do të mund të përdoret nga të gjithë njerëzit, pavarësisht grupit të tyre të gjakut. Gjaku është i pasur me oksigjen dhe ruaza të kuqe dhe në raste prerjesh apo gërvishjesh, personat të cilët kanë bërë një transfuzion të mëparshëm, duke marrë këtë lloj gjaku do të kenë koagulim shumë të shpejtë, duke ndaluar kështu gjakderdhjen. Eksperimenti u realizua në 10 lepuj dhe 6 prej tyre arritën të mbijetonin pas injektimit të gjakut artificial në lëkurë. Mendohet se kjo shpike do t'i vinë në ndihmë të gjithë personave që kanë probleme shëndetësore dhe rrezikojnë jetën nga mungesa e gjakut. Kampionet e gjakut artificial do t'i vinë në ndihmë personave të dëmtuar që në vendin e ngjarjes dhe nuk është e nevojshme që pacienti të shkojë në spital dhe të marrë ndërhyrjet e duhura në bazë të grupit të gjakut. Kjo është një risi në metodat mjekësore, pasi ndryshe nga më parë, gjaku do të jetë universal dhe jo i ndarë në grupe A, B, AB apo 0.